artist duhet jesh brenda në shpirtin tënd, që nëse je artist në shpirt, atëherë të do edhe ata që ju ndjekin. Atëherë ato që ndjekin duhet që në lidhje me punën, në lidhje me atë çka bën tjetri të vlerëson. Dhe është vlerësimi, nuk është ajo që duket sipërfaqësore. Pra është dita ku çdo gjë peshohet, vlerësohet dhe më pas jepet verdikti. Verdikti do të jetë pozitiv dhe jo negativ. Kjo ditë pikërisht është një ditë ku Mërkuri nga Akrepi formon një trekëndësh me Neptunin tek Peshqit. Ky është një kënd që tregon intuitën, instiktin e fortë, frymëzimin, artin, imagjinatën, zgjuarsinë, kreativitetin dhe shumë gjëra të tjera. Por ka dhe tendenca për të bërë një xhiro të vogël, një udhëtim të përqetësi. Kjo